kush do të sulmon Maqedoninë e Veriut është e njëjtë sikur sulmon Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Domethënë tantos. Dhe një gjë tjetër po e lidh përfundi herë këto kur jemi te Rusia pa lajmërimet e Zelenskit që ishin për përpjekje ruse për destabilizim në Ballkan. Dhe ai lidhni këtë deklaratë me gjitha zhvillimet që kemi parë kohëve të fundit. Kryqi në kodrën e diellit që nxit reaksionet të mëdha, harta e madhe e Shqipërisë së madhe në Sopot, ngjarjet në Kuvend, edhe janë disa detaje që kur mblidhen pastaj krijojnë një përshtypje tensionuese. Unë mendoj që vizita e djeshme edhe e sotshme, po e këtyre ditëve në fakt në rajon të sekretarit NATO Stoltenberg, ishte për dhënë mesazh se mos mendoni që jemi defokusuar nga lufta në Ukrainë dhe zhvillimet në lindjen e mesme dhe kemi haruar Ballkanin. Ne jemi këtu, po vëzhgojmë me vëmendje dhe nuk do lejojmë asnjë destabilizim. Kjo ishte porosia kryesore dhe unë nuk mendoj që ishte i rastishëm timingu i vizitës ti, po ishte mesazh se NATO është këtu, kujdes çfarë bën. E dyta, porosia e ti, që është edhe informacion që ne kemi si vend nëntar, është se nuk para rrezik iminent për destabilizim, por natyrisht se ka potencial, ka brum, ka tokë pjellore për dikush për ta keq përdorur këtu. Ballkani është i njohur për duhet vetëm ta mbjellim. Maqedonia ku është ky brum? Apo janë përqendruar destabilizim veriu i Kosovës, Bosnjë Hercegovina. Kështu, Maqedonia e Veriut sa i takon rreziqeve nga jashtë është e garantuar. Domethënë ne jemi vend anëtar i NATO-s, në NATO ka një parim, ne jemi pesë, është sulmi ndaj një shteti, është sulmi ndaj një për gjithë, gjithë për një. Kush do të sulmon Maqedoninë e Veriut është e njëjtë sikur sulmon Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Domethënë tani jemi në atë nivel me antarësimin NATO. Ne rreziqet e vetme i kemi nga brenda. Tensionim të raporteve ndëretnike, kriza sociale, politike, kriza institucionale, kushtetuese, por rrezik nga jashtë ne jemi rahat për dekadat që vjen. Qytetarët flenë rahat për sigurinë e tyre. Sa i takon, ndonjë rreziku nga jashtë, Maqedonia e Veriut është aq e sigurt sa janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sa është Mbretëria e Bashkuar, Gjermania, për shkak se është e njëjti sistem i mbrojtjes si për Washingtonin, ashtu edhe për Shkupin, sa i takon NATO-s.